Kreu i delegacionit Bashkimit Evropian në Shqipëri, Luigi Soreca, deklaroi sot se pandemia COVID-19 solli val të reja keq informimi dhe lajme shtëreme, duke vënë në pikpyetje gazetarinë cilësore dhe duke shtuar kërkesat për ndjenjen e detyrës dhe përgjegjësinë në raportimin e fakteve. Ambasadori Soreca i bëri këto komente në forumin e 6 të OSBE-s për zhvillimin e medias, i cili trajtoi shqetësimet e vjetra mbi lirinë e shtypit shqiptar dhe vështirësitë e reja që ushtuan gjatë pandemisë. In the 2020 country report on Albania, published in October, the Commission has stressed its serious concern about the fact that Albania has made no progress in the field of the freedom of expression. Në raportin e vitit 2020 për Shqipërinë, botuar muajin e kaluar, Komisioni Evropian theksoi shqetësimet e tij serioze se Shqipëria nuk ka bërë përparim në fushën e lirisë së shprehjes. Komisioni raportoi raste të dhunës policore ndaj gazetarëve gjatë demonstratave, ai bëri thirrje për tolerancë zero ndaj frikësimit, kërcënimeve dhe sulmeve kundër gazetarëve dhe medias, duke përfshirë edhe diskutimin politik. Këshilli nënvizoi se ndryshimi i ligjit për media në përputhje me rekomandimet e Komisionit të Venecias mbetet një përparësi e rëndësishme. Bashkimi Evropian thot ambasadori Soreca i nxit autoritetet shqiptare si njësi kryesore përgjegjëse për krijimin e mjedisit të favorshëm për lirinë e medias që të përdorin çdo mundësi për të vendosur dialog me aktorët e medias. It is time now to launch the consultation process with the media community on the draft amendment related to the media law. Është koha për të ndjekur procesin e konsultimit me komunitetin e medias mbi draftin e ndryshimeve në lidhje me ligjin për mediat, duke marrë parasysh ekspertizën e aktorëve ndërkombëtar në mënyrë që të sigurohet një ndikim pozitiv i paketës legjislative mbi lirinë e shprehjes, tha ambasadori Soreca. Ai quhet i heroike raportimet e gazetarëve gjatë tërmetit dhe tani gjatë pandemisë dhe po aq heroike tha se janë edhe shkrimet që denoncojnë korrupsionin, krimin organizuar, shkatrimin e mjedisit, abuzimet me fondet publike dhe me sigurinë ushqimore, për të cilat kanë dhënë mbështetje gjer Bashkimi Evropian. Ndërsa përfaqësuesit e gazetarëve shqiptar folën me shqetësim për vështirësitë e reja që ka sjell pandemia, duke nisur nga infektimi i gazetarëve dhe deri tek pengesat e shumta që dalin në punë. Më duhet ta them që një pjesë e gazetarëve lokal kanë vështirësi dhe janë mbeten nën minimumin e të ardhurave financiare për çdo muaj. Aq më tepër që kjo situatë ka rikthyer edhe një shqetësimin ton se është ripërsëritur problemi i vonesave të pagave. Në shumë prej mediat e vendit ka madje edhe vonesa që shkojnë deri në 4 muaj, 5 muaj dhe vështirësitë e medias lokale në Shqipëri janë të njohura. Ne në mënyrë të përhershme kemi publikuar raporte periodike të cilat e bëjnë të njohur këtë mjerim social dhe financiar të tyre. Pjesëmarrësit në forumin e OSBE-s për zhvillimin e medias pohuan se ky vit është shumë i vështirë për gazetarët dhe se ata kanë nevojë për një mbështetje të fortë në lirinë e shprehjes. Institucionet evropiane kanë dhënë tashmë këtë përkraje edhe përmes korrigjimeve në politika ndaj tyre, edhe me ndihmë financiare për mediat shqiptare në këtë kohë të vështirë. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.